10 persona të arestuar është bilanci aksionit policor të ekzekutuar sot në disa lokacione në nivel republikan, të gjithë dyshojnë për grup të organizuar kriminal për trafikim e migrantësh, organizator dyshojnë të jenë 2 persona nga Bogdan, si një nga Shkupi dhe një nga fshati kufitar Lojani Kumanovës. Policia përkërkon edhe për një person të dyshuar. Hetimi kriminalistik është hapur nga djetori i vitit e 2019, për këto djetë muaj sa ka zgjatur hetimi janë trafikuar qindra emigrant, ndërsa shmimi për transport ka levizur nga 500-700 euro. Organizatorët të të jenë në dy personan nga Bogdanci, Babe Birsi dhe një person nga Lojani dhe një nga Shkupi, tha Toni Angelovski zë dhe nësi Ministrisë e Punve të Brendshme. Aksioni është realizuar në bashkëpunim me shërbimet nga Greqia dhe Serbia gjatë ditës pritë dorëzimi i kalëzimeve penale në prokurori për krim të organizuar një ringantarët e grupit kriminal ndodhet në Paraburgi. Organizimi tjeni tjel i emigrantëve ka qenë i tjil me qka persona bashkëpuntor nga Greqia i kanë sjel emigrantët në përmes se vendkalimeve jo legale me se Gjevgjelisë dhe Dojranit. Aty janë pritur nga antarë të grupit kriminal në vendin tonë të cilat ma automjeti i kanë dërguar deri në rajonin e Kumanovës dhe Likovas, ku kanë pritur transferimin e tyre në Serbin nga grupit tjetërë, pohoj Tonjan Gelovskis dhe nësi më pëbësë. Në dha janari viti 2020, dheri në mesin e muajtetor, policia ka zbuluar 80 e trase me migrantës, duka arrestuar dhe 70 personat e dyshuar dhe 2700 migrantë viktim trafikimi. Në vitin 2019, ky numër ka qenë përgati 40% më i vogëlë.